Jo, ma kështë shikuar deti po. Jo, na zahim të nat. Që ka kam rënë. Yavaş. Sot, se nuk hedhe me ditë se des. A do dalim qëto? Në kanë zonë krejt, në kanë zonë flerat. Oh, okej. Yes. Stop it dead. Oh my god, so beautiful. Ka kalove qëto? Oh my god. Sta na skapen mërë. Një kamer, një telefon, një Red Bull. 700 euro i kam. Ku është ai veni? Himare tu? Oh, është ka kanale. Sot në rruje. E këtë më dalë në herë dhëtës. O jeta, mos anë në vend tjetër Marja ka nga tru. Për kish lashin, mu me më dalë gjanë, fluturaj, des qëllë poshtë. Po ke ka shko more? Ka fute? Jo, për kish lashit u jo. Jo, kam pri. Jo, pasha Jezusin. Jo, ma kështë qikuar diti po. Inshallah në gjëjnë tënë mileti. O, Mark! Hajde me mu. Kluta, ma se më fut se kam frik. Ama dhe orë mu. Jo, për kisht lashin u i, kam vrap zote ja. Që për ka rruga se të Marja. Pasha zotën s'ka rrugë për hajde këtho. Kluta mi hetë se kam frik të betona. Ban bje kryt tam. Mirë jeti. Po ku a rruga morë? Ku marrën ashtë? Po nuk ka rrugë morë që ajo po shkishën. Mëri maga! Lutem të kishën të themi marë, se s'ka rrugë! Që ka fish që kjo, shëve ka fish.
Yok. Wow, çfarë perëndimi o zot. Ashpër. Nuk put kush sot jetoj, jo, lëmjan për dy. Ha. Ha, unez. Ma brava, s'ka butoni ka jere vin. Ha, se për një truan. Këto, ta marrë po këto më. Pastaj këto. Nizi. Ja, ja tiroj. Ha. Shiva, më rrinë atje? Po, se e kam provu. Po. Një kapsë ishte dashto. S'kena një kapsë, ha? E qamë ta ka? Ha, vjerë. A ke shumë? Sa të kesh mirë? Veç njash? A s'ka ma? Gjete? Bravo. Je shumë e mirë. Ik të shi vazhdo, ik fude? Ik nize? Hajde. Ha. Ti shuje bëjnë si e ka e. Bravo. Të lumë. A ke një edhe i kapës tjetër me kapës të? Ana jeti viti do të gëzime. Qa po vën? Po ja, ma të madhë duhet. Ma të madhë duhet pak.
Indasi. Indasi edhe që të shpejt në grunt. Okay. Hey, 3000 lekë që nga. Pak me lauret. Allez, autre caméra. Sa fresco. Dobra. Forse ma nuk ma lënë. Ana iga. Po. Tu është qëndra kalas, tu kupton me kontrollon të gjitha gjërat. Për një rrugë 360 gradë do të të gjitha. Avash, Ama bine, kakar në kamë. Kanë tret katë më mbrapa, mbasin bash me mua. Do fillosh këtu vizit numri 1. 120 vjet për para. Do me shërbëtor, tualeta la turk, pusi, burg, do me armatim, afronda. Po. Do me mbledhje. Po. Do me haremet. Haremet nga gjuhë otomane, Shqipër mbeten te kuzhina, hajt pjedhe kërce. Po. Do me pjedhe Bashari Vasilika, kërë preferuar. Po. Balkoni jashtë. Do me oficerve, do me ushtarve, dhe 10 metër kubi e dytë janë shpallë gjithë e shtaratë. Faleminderit shumë. Okej. Po të fillosh këtu, 1, 2, 3, Do të fillojmë i kalon të gjithë kamera. Po. Vazhdojmë bina këtu. E ta bëj një kështu prit. Shpaj tjetër. Në dhe po shku të shaj. Të kush? Hajde, shkojmë, hajde. Smaja. Hajde. Preke. Preke. Sa e mirë? Sa e mirë? Bas banca mı beni? Hadi.
kanë kosit bari, në ka vjera bar. Ma pa qaj shtremt. A që rjerë bari. Aha. Sot në roj. Aha, pëta. Balek. Nossa. Ju. Se bukur që ki karnis. Në këtë famën, kështu. Sharderë, o jetë. Për dudin. Oh my god.